Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar këtë tejnë lanë në Burger Zembreçanin dhe Danxhonin Bujara Jetin, Besmir Muratin, të cilët akuzon nga SPAK si pjesë një grupi kriminal për trafik droge dhe plane vrasjesh. Seanca nisi me vonesë pas kërkesës së avokatëve për më shumë kohë për të njohur me dosjen. Gjatë seancës, ishte në drejtori i policisë së Tiranës Erzen Breçani ka deklaruar se në burg ndodhet prej djalit të tij Ral Breçanit dhe shpreh se kishte këshilluar këtë të fundit që të mos merre me punë të palishme. Breçani akuzohet për përkrahje të autorit krimit dhe pastrim parash. Bujar Gërmizi, një emër i njohur i botës së krimit në Kukës, në bashkëpunim me shefin e krimeve të komisariatit nr. 6 në kryeqytetin Danxhoni dhe Besmir Muratin, dyshohet se tentuan të vrisnin dy vëllezër që jetonin në Britaninë e Madhe për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Më 29 tor SPAK lëshoi 11 urdhra arreste për grupin kriminal, nga të cilat u ekzekutuan 5 prej tyre, duke arrestuar ish në drejtorin e policisë së Tiranës Erzen Breçanin në akuzën e sigurimit të mjeteve për grupin kriminal, dhe Danxhonin, shefin e krimeve, Bujar Gërmizin dhe Besmir Muratin për planin e vrasjes së dy vëllezërve. Ndërkohë 6 persona janë shpallur në kërkim: Ral Breçani, djali Erzen Breçanit, biznesmen Ervin Mata, vllai i gruas së Ral Breçanit, Albert Prenga, Ismail Zeneli, Bajram Grabova, Artan Sulejmani. Ndërkohë është caktuar mas sigurim detyrim paraqitje për Jonida Babameton me detyrë ish oficere drejtorisë së kufirit dhe emigracionit.